edhe këtë rast veçanërisht do thotë nuk ka qenë situata që dikush u shkëthy edhe nuk është lënë një, për kontrazi është jenë leju me u fut persona cilët nuk është dosh në u fut, do shta më leju me fut brenda hapsira dhe gastronomisë, e kjo ka qenë problem, po në rastet kaluara do të ka ndodhur apo po kjo është diçka personale subjektive se cilë lokal që përcakton rregullat e lokalit të tij, do të thotë çka që bëhet në çka kanë bëhet. Domethënë nuk është një diçka që bëhet për shkak të rastit të diskriminimit të diçka tjetër, po kodi e veshjes, do të thotë kia vetë caktuar, e cila do të thotë përcaktoi veshjen caktuar që duhet të respektu, ajo është një situatë tjetër. Mirë, por tani nuk kemi të bëjmë me situatë tim, tani kemi të bëjmë me lëshime së i përket aspektit sigurisë, kemi me një sistem gjithësor një stabil dhe me situacionet që mirën me zbatimin e ligjit, cilat realisht kanë dështu me një masë madhe që me siguru edhe me ofru siguri për shqiptarët, për turistat, për bizneset, për gjithë të të mëra. Edhe do të tashti këtë nismë në këti planit të ri, do të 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 qeverisë për shtimin e forcave të njësitit policisë, është një diçka mirë, na duhet me avon turistave ndjenjën e sigurisë, sepse realisht ndikoj në keq me njëherë një natë pas ndodhisë së fatkeqësisë, dhe thëtë uvrej dhe thëtë një ramje e punës me njëherë, sepse që të tartë të ndihë të pasigur, të kjo rekonfirmua dhe njëherë të hanën, me atë ndodhi tjetër në klinë, e me pasë edhe në një klub natës, dhe thëtë që ishte një vetur, në cila i shkeli dë persona dhe qëllimisht, dhe të përndodhe në gjojë e cila nuk kanë qenë zakonshme edhe nuk ka karakterizu një edhe, duhet të shtojnë forcat në proporcion me ardhjën e diasporës dhe me nivelin e rrezikshmërisë dhe një ashtu, dhe normalisht të gjithë bashkarisht duhet bashkëpunojmë në mënyrë që të raportojmë rastet e tilla edhe të evitojmë aksidentet e tilla. Unë kom mund t'jem do të një prej viktimave, unë jam shumë i shqetësuar për rastin e parë do të që ka ndodhur, unë vetë isha personalisht do të thotë në vendin ku ka ndodhur ngjarja, kom pas fat, po kë fat do të thotë nuk lirë kjo gjë në mëshirën e fatit, po duhet të sigurohen para kushtet mjaftueshme që ne u evitu rastet e tilla. Edhe ju bëj thirrje të gjithëve, ju bëj thirrje edhe lokaleve të gastronomisë, që duhet të sigurojnë, do të sidomos pjesën e sigurimit të janë të licencuar dhe certifikuar të gjithë, sepse në rrugët e tilla që nuk ka përjashtime. Zoti Vranica, me qenë se rastet e tilla po ndodhin në lokale gastronomie, a keni provuar ndonjëherë të bashkëpunoni me policinë në mënyrë që t'i raportoni personat të themi të rrezikshëm në polici të bashkëpunoni, ose nëse nuk e keni bërë këtë më para, e konsideroni ta bëni në të ardhmen, tashmë me qenë se situata vetë se është alarmante? Unë po them edhe një herë, na duhet me i rritë më la shumë do të bashkëpunimin e ndërsjellë, si qytetarë, si banorë, si pronarë të lokaleve, si pronëtorë, si polici, si prokurori, si gjykatë, si gjithë shkatë, po duhet me i rritë bashkëpunimin ma shumë edhe me i raportu rastet e tila në mënyrë që të evitojnë problemet e tila. Na kemi një raport shkëqishëm me policinë e Kosovës, me strukturatin, dhe bashkërisht adresojmë edhe temat e tjera, por një se tashti nuk është rasti, ama gjithësësi ne kemi qenë gjithmonë bashkënuës dhe në kohën e pandemisë, kemi kërku rastet saktonisht që ma u regullu për mes policisë, se ju më dëmtu na për shkak të të metave ligjore ose të zbatimit e ligjit. Mirë po, si që po shqijet endhe një shumë për të dëshiruar në aspektin e veprimit, andaj, pra andaj po them, po besoj edhe ishdosht me qenë mesajë i fundit, do të të që me i qëndru vonë, do të të kësaj situatë në cila do të shumë shqesuse, edhe po nga godet, do të të një diaspor, një turizm i cili është në rritje në raport me vitet e kalume, do thotë të e ditë faktin që nuk kena na mjaftu shumë ofertat saktune që me mujtë me revitalizumit ekonominë në cilën dhe që e kemi daftune, na duhet të shtetë bides të shtuar në mënyrë që të evitojmë edhe të ofrojmë sigurit të pakten njerëzve tonë, diasporës tonë edhe vendit tonë. Po, kryetari i Komunës së Prishtinës në fakt për Parim Roma sot në një adresim publik ka thënë se ka informata zyrtare nga drejtori i policisë ku pas orës 12 të natës, çdo e dyta ose e treta vetur që sillet në Prishtinë është armatosur, është një deklaratë alarmante. Ta ndjekim këtë deklaratë të kryetarit të Prishtinës. Informacion.
Informata për cilat i mora unë prej drejtorit të policisë, ku pas orës 12 natës, çdo i dyti ose i treti kerr që sillet në Prishtinë është i armatosur, do të thonë ka ose armë zjarri ose thi.